Jemi në studio me trajnerin Rahman Hallaçi që stërvit ekipet e moshave në Shqipëri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mendoni se është një iniciativë e duhur e Federatës Shqiptare të Futbollit për të organizuar dy kampionatet moshave? Po patjetër që është shumë e domosdoshme, sidomos U13 duhet me patjetër, pikërisht për arsye sepse themelët dhe bazat që në moshën U13 hidhen, futbollistët duhet mësoj anë e futbollit sa më shpejt, sepse ka shumë futbollistë që kur vinë në ekipet e para, nuk dinë si të sillen në fushë, duhet të edukohen sa më shpejt tek U13-ta. Prandaj është e domosdoshme sepse një futbollist duhet mësoj ushtrime taktike, sepse në momentin që vjen në ekipin e parë, ai trajneri nuk ka kohë që të mësoj taktike, sepse futbolli sot mos harrojmë është edhe biznes. Është mësoj e domosdoshme, po kuptohet dhe U21 duhet në patjetër, sepse çdo ekip në Evropë ka ekipin U21 dhe lojtarët që nuk lozin dhe marrin maksimumin e tyre, shkojnë tek ekipi shpresë, pak a shumë quhet U21 dhe mendoj që është mos e drejtë nga tetuesit më të lartë që është edhe një ide dhe besoj që është themelët e para që duhet bëjmë në patjetër tek paktën tek U13. Përgjithsisht në botën e futbollit i kushtohet shumë rëndësi ekipeve të moshave, të cilat janë dhe furnizuese ekipeve të para dhe aq më shumë edhe ekipit kombëtar. Ne përgjithsisht futbollistët i marrim jashtë që luajnë, janë rritur në ekipe që janë jashtë vendit. A ka vëmendjen e duhur ekipet e moshave në Shqipëri? Vëmendjen e duhur e kanë patjetër, por kuptohet se duhet të akoma më shumë të fuqizohet kjo ide që ne të marrim lojtarët pikërisht tek akademia jonë, sepse mund të shpenzosh para pa fund dhe ndoshta nuk arrin suksesin. Atëherë më mirë të bësh durim 2-3 vjet dhe ke akademinë U15, U17, U19, sepse lojtarët janë aty. Talenti lind kudo, lind në Shqipëri, lind në Francë, lind në Angli, nuk është të thënë që të marrim një lojtar të huaj sepse ai është lojtari më i mirë se ne. Talenti lind dhe në Shqipëri. Talent nuk bësh, talent lind. Pra, këtë ide duhet ta kenë të gjithë, sepse lojtarët shqiptar kanë investim edhe mbështetje e talentit. Me patjetër duhet investim shumë i madh në akademi, sepse lojtarët janë të gjithë shumë përgatitur, ka edhe trajner që bëjnë stëgjë shumë mirë. Pra unë jam tek Akademia Internacional U19 dhe kemi një akademi shumë të mirë, infrastruktura shumë e mirë. Jeni optimist për futbollistët e rinj? Po patjetër që po, sepse aty është ardhmja. Edhe unë në një moment kam qenë. Ne kam tek evidentimi i talenteve të reja. Me patjetër, aty është ardhmja e futbollit shqiptar, sepse në rastin ne nuk hedhim syt tek akademia, atëherë jemi shumë mangut në krahasim me vendet e tjera. Një pyetje për Superligën, ju keni luajtur me Kuksin dhe me Partizanin. Kuksi vazhdon të ecë drejt titullit me hapat sigurt, ndërkohë Partizani duket në një moment jo të vështirë. Si shikoni këto dy skuadra? Po Kuksi u bë disa vite që është në nivelet larta. Kuksi tashmë nuk është më një skuadër vogël, është një skuadër e madhe, një skuadër klasi. Ka një president që investon pafund, do gjithmonë trofe dhe tashmë çdo skuadër që luan me Kuksin e di se çfarë pres sepse ka një sfidë shumë të vështirë me skuadrën e Kuksit. Është një skuadër shumë e pjekur, një skuadër me mentalitet fituesi dhe mendoj që po bën ritmin e duhur për shkuar drejt titullit kampion. Por edhe Partizani, pavarësisht se është pak me pik mangut ndaj vendit parë dhe vendit dytë, por janë afur, janë të ngjeshura me pik dhe mendoj që edhe Partizani ka të gjitha mundësitë për të rivalizuar skuadrën e Kuksit, pavarësisht se është pak me pik mbrapa, por kjo nuk do të thotë asgjë sepse kanë përsëri ndeshje direkte dhe ka shumë ndeshje për të luajtur. Po shikoni si surprizë të kampionatit këtë vit. Po si surprizë në fakt un pash ekipin e Bylisit, që në një moment edhe ekipin e Vllaznisë, por më pas pash një zbeje të ekipit të Bylisit, ndoshta ato patën disa ankesa gjatë ndeshjeve me arbitrimin, por normalisht ekipi i Bylisit ishte surprizë, por nuk po them që nuk është surprizë deri në fund, se ndoshta mund të bëjë një surprizë të mirë dhe mund dalë dhe në vend të tretë, po sigurisht. Por mendoj që Bylisi ka qenë një surprizë për këtë sezon, sepse mënyra e organizimit që bën presidenti i skuadrës, një president që investon pafundësisht për skuadrën dhe pash një skuadër mjaft të mirë këtë vit dhe mënyra se si organizonte lojën ishte për të admiruar. Faleminderit shumë që ishit me ne.